I dhuronte paratë çdo ditë vajzës që lypte në rrugë, emocionohet pas disa kohësh. Një spot që përcjell një mesazh të fuqishëm njerëzor ka emocionuar miliona njerëz në mbar botën. Një djalë ofron çdo ditë ndihmë për njerëzit në lagjin e tij pa kërkuar asgjë në këmbim. Në një moment ai përjeton emocione të mëdha pasi një voglushe e cila lypte para predukim shkon në shkollë.